I thu, qysh bre mos me pas që kjo shami, qysh bre mos me fal namaz, qysh bre paske nis me shit që ti raki, o vlla, qysh paske fillu me alkohol. Zemra smut, çka të thot, nëpër familje tona e ke dëgju, çka të thot, për shembull, kur njeri i smut, nana, baba, evladi, çka bre po të hin punë, kqyri bre punët e tua, ti i ke rregullu, tamam punë të ka met tash me kqyr, kush po fal namaz e kush po fale, kqyri punët e tua. Ai neve hoxhallarëve po na thënë, çka ke lyp me fol për këtë mesele? Rri mos fol ti për këtë punë. Çka dojnë ne të bëjnë, sa dojnë ne të kuvavën, ti mos fol për këtë mesele. S'po falshin namaz, po ani more lej, punë e madhe, shko kqyre punën tënde ti aty. Kjo zemër e smunë, vllazër. E cila nuk mërzitet për gjendjen e familjes së vet, rrethit vet, akrabave të vet, shoqënisë vet. E zë vetin të huj, rrafsh, a ku kanë qelë femnat, punë e madhe.